الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دريم ذلك الدريم إتقوية الله عز وجل صلوات السلام وتيادر محمد عليه الصلاة والسلام باشا دمشيرا زود جل وعلا چوه بيتا مي فاميلين تيم بشولت تي سنشار بسنك ذمي جثة تاتشا پاسوين دري ديتنا جوكيمت. Të nderuar vëllezër dhe motra, me tek cikli i ligjëratëve një porosi kuranore për ty. Me lejen e Zotit Xhelalu Ala do të jetë me neve sot një porosi nga sureja Ankebut. Realisht kjo porosi ngjithën e vete dy ajete kuranore, konkretisht ajeti 8 dhe 9 i surës Ankebut. Ku Allahu Azza wa Xhel na urdhëron që të respektojmë prindërit, edhe nëse ata janë idhujtar apo jo besimtar. Mirë po, në çka duhet me respektu? Si duhet me respektu, na tregon Zoti Xhele Uala. Për të treguar që kjo fe është e përsosur. Nga se në atë ko, gjatë periudës me kase, si dhe mos, kishte njerës që e pranon në islamin. Mirë po, kishin familjar, prind, nën bab, që ishin idhujtar, bile i luftonën ata për shkak pranimet e islamit. Andaj, shpesher muslimanët gjendën e shenë në siklet fillim të pranimet e islamin, nga se nuk dinin se si të silëshin me prindet e tyre të cilët ishin idhujtar apo jo musliman. Dhe Zoti Xhelalu Ala ka zbrit këtë fe e cila është e përsosur dhe na ka treguar raport me çdo kënd se si duhet të sillemi, se si duhet të trajtojmë njerëzit në përgjithësi. Tha Allahu Azza wa Jall, "Wasayna al-insana biwalidayhi husna." Ne e porositëm edhe kemi urdhuru njeriu që të sillet mirë me prindrit e vet në mënyrë të edukuar. O in jahada ka li tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma ilayya marjukum fa unabbiukum bima kuntum ta'malun. Nëse ata të ndjysin ty të urdhërojnë që të më shoqërosh mua diçka në adhurim, të më të bësh shirk, por se në gjë ti nuk di asgjë, atëherë mos i dëgjo ata, mos i u bëj natyrë apo kërkesë së tyre. Të kundu të këtheni të gjithë edhe të të njëftoj për gjithë ka që keni vepru dhe keni bërë. O ledhine e menua më në salihati, ledhu të kërënë në fisalihin, se për këtë të tërë të gjithë kam besuar, edhe kam bërë punë të mija dhe të i fusë pra në mesin e njëzve të mirë, pra të radhës në mesin e të një të mirëve. Andaj, Kurani fislet nuk kalon, dhe thot, ndo një lidhje të veçantë mes muslimaneve me idhujtarët me kas, e të mos këtë cekur se çfarë të veprojnë muslimanët në rastet e tilla, apo se si të sillen, do thotë kashkëtyre. Dhe normalisht lidhe më të fort, atëherë po dhe tash, ka që edhe do jetë lidhe, do thotë familjare, lidhe nga gjaku e cila, do thotë kërkuat nga Allahu Azza wa Jall që të kemi kujdes më të veçantë ndaj saj, respekt. Dhe normalisht, pavarësisht, do thotë dallimet në fe, ai duhet të sillet në mënyrë të veçantë me të afërmit, sidomos me familje. Ndërsa ne kemi thonë që kuishi do thotë është tre lloje, ndaj atij që kemi tre obligime, dy obligime dhe një obligim. Ndaj atij që kemi vetëm një obligim është kuishi i cili është i dhitor. Do thotë duhet të sillemi mirë me të. Pastaj ndaj atij që kemi dy obligime është ai i cili është kuishi. Do thotë por është do thotë i afërmi joti edhe është musliman. Dhe normalisht, ndaj këti kemi tre obligime, e para si kushi, e dyta si musliman, edhe e treta si i afërm i joti, nëse kemi edhe kushi, dhe thotë se i cili është i afërm i joti, dhe thotë, por është jo musliman. Dhe normalisht, duhet të sillem me të në mënyrë të njerëzishme, vazhdimisht, sidomos kur është në pyqje, dhe thotë, baba dhe nana, edhe nëse ata jo musliman, Allahu na ka porosi që të sillem mirë ndaj tyre, edhe nëse ata na urdhërojnë me i bën shirk Allahut Azza wa Jall, duhet të sillemi me ta në mënyrë të njerëzishme, normalisht, fela tu të ihume, duke mos i u bin kërkesët e tyre që me i bëhet i shok Allahut Azza wa Jall. Për ndryshe, duhet mos sillemi me ta në mënyrë të njerëzishme. Edhe syve tha, o sojnë e linsani bë valdej husne. Na kemi urdhëru njerion që të sillet mirë me prendet, pra kemi obligu që ti nderoj, ti doj, ti respektoj prendet e tyre, nga se ata janë shkaku kryesor pas Allahut Azza wa Jall për ekzistimin, do thotë ton, për ardhjën tonë në këtë dunjë.
dhe për njeriu nga lloji njerëzor askush nuk është më i afërt se sa prindët e tij. Dhe askush nuk meriton për kujdesje, butësi, mirësjellje, do thotë se sa prindrit, nga se nana të ka bartë me mund, të ka lindë me vështirësi. Pastaj të ka rritë me vështirësi, baba është kujdes për kërkimin e rrezikut, furnizimit. Andaj kjo obligime të mëdha ndaj apo karshi prindërve të tu, të sillesh me ta njerëzishëm, ti respektosh ata dhe ti dëgjosh ata. Kuptohet argumentet se të flasë për respektimin e prindërve dhe thotë janë të shumta, sikur sa ai njeriu i cili ka ardhur nga Jemeni dhe i kalon prindërit duke qarë, nga se ka bindë kërkesës e pejgamberes janë për të ardhur dhe për të luftu duke dashur me mbrojt fjalën e Allahut, azhgal që fjalë Allahut jetë më e larta. Atë pejgamberi me pyetje se si i la prindërit, ai tha i lash duke qarë, ja Rasulullah, fra pejgamberi irji ilehima fa adhikhuma kama abkaytahuma. Ktheu tek ata, që ki bu me çajt, dhe thot bëri me qirë, nga se kjo është në një farforme, dhe thot luft edhe gjihad për ty. Argumentet e shumë dhe thot ka që ne jopi me kuptu që duhet të silemi dhe e kemi obligim të silemi në mënyrë të njerëzishme dhe i prindrive, të shpenim atyre dashuri, të kujdesimi për ta, sidomos kur ata kanë nevojë më shumë për neve, kur së muren, po dhe kur i kaplon ata pleqëria, dhe thot duke pas nevojë për neve, të kujdesimi për ta, kur jetë prindër që mos të më ngritë zonin, mos me folë para ti, mos me shti këmbët në drejtim për ti nëse ai, dhe thot, është prezent aty. Për shkak se, është, dhe thot, sebep që ti ka arë në këtë një, pas Allah të zëvë gjel, i përshëndet në marishë këtë kësë me punë, në kur dhe shpej punës, u interesu për gjenjën e prindërve, dhe thot, mos mos jelë vrash me ta. Dhe të smetuat, dhe thot, që i dërguja Allah të rrisë, dhe është pyetur ai ul ameli ahabu ila Allah, që ka pyetur realisht Abdullah ibn Mas'udi, cila është vepra më e dashur te Allahu azza jall. Ya Rasulullah, tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, as-salatu ala waqtiha, namazi në kohën e tij. Thumma ai ul ameli ahabu ila Allah, cila pasaj është vepra më e mirë te Allahu azza jall. Ya Rasulullah, tha birru al walidain, respektimi i prindërve. Pastaj thumma ai qala al jihadu fi sabilillah, pasaj është do thotë lufta rrugën e Allahut azza jall. Andaj Alayhi salatu wasalam as nuk e ka leju as me shkon luftë njerin, ka arë prej një menit e ka këthy mbrapa. Dhe se ka leju me shkon luftë vetëm që të kthehet tek prindi ti, ti bëj të busjeshu ashtu siç ka bërë të qarë, për të tregu që thotë ka rëndësi dhe qanë prindi në Islam. Ka arë prapë një njerë tek pejgamberi Alayhi salatu wasalam dhe ka thonë ja Rasulullah, e edhin li, dhe dhe më lejo mu që të shkojnë luftë, të marë pjesë në gjihad. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ahayun walidak, a i ki gjallë prindë të njeri, tha nam ja Rasullullah, po i kom, tha për jamësam, fe fihi ma fe gjahit, të këta dhe thot e ki luftën, e ki gjihadin, pra për pjeko, dhe thot për t'i dash ata, për t'i respektu, për t'i qmuar, për t'i nderuar, dhe thot si lu mirë me ta, kujdesu për ta nga sa ti është gjihadit dhe luftët, dhe thot për pjeke jote, dhe thot për të respektu. Pra dhe syje, i dhe gujë Allah, pra këti njeri dhe thot, i tha për jamësam, këthehu, nga se dhe thot që që ki bu me thot me qajt bërë të qeshin dhe dyta dhe thot i tha të kata qetët i tha dhe thot e ke gjihadin apo luftën në rrugën e Allahut azze o gjel. Më valisht ka dhe argumentet dhe thot të tjera të cilat argumentet nga të regunin që prindi ka dhe thot pozit veçant në Islam dhe e vladi duhet të silët me ta mënyrën më të mirë të mundshme, nga se Allahun ka kriju në gjenet në të cilin ka gjela që syri s'ka par, ka është bukura syri. Dhe thot s'ka par mendja njeriut, nuk ka shku mend që ka gjela buka, as veshë njeriut nuk ka dëgju që ka gjela të bukura. Dhe ka përgatit në keqenet Allahu të dyrë të gjenetit. Njëra për tjera është beb, birru l'walidejn, dhera e respektimit të prindrëve. Për të bërë edhe më madhur këtë respekt, qështja Allahu ka thënë shumë vetë në Kur'an. Thot Allahu në sunë Isra, qadha rabbuka illa ta'budu illa iyyah o bil vardejni ihsana. Allahu ka urdhru që të mos adhroni askën tjetër përveçti, dhe të silleni në mënyrë të njerëzishme ndaj prindrëve. Me njerë pas adhrimin ndaj ti, dhe largimin nga shirka, Allahu ka renditur obligim më adhur në Islam, pra respektimin e prindrëve. Thot, imma e blugëna inde kel kibara, e haduhuma u kelehuma fërët e kullehuma uf, fërët e nëharuhuma u kullehuma kaulen kerime. Nëse njerën për tyre, ose dy prindrët i arrin pleshnia, do thot në kujdesin ton të jati,
atyre mos i thuj e as of, as oh në kërkesat e tyre, as mos u sill vrazh me ta, por thuj atyre të në fjalë miradije të këndshme. Wa khfidh lahum janaha adh-dhulli min ar-rahmah wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Thuaj o Zot, do thot duke qenë me ta, do thot respektuos në shej rahmeti, do thot edhe thuaju o Zot, thuaj bon dua te Allahu o Zot i madh, më shoja ata të dy ashtu siç më edukuan mua kur unë isha i vogël. Pastaj ka ajeta të tjera në sunën Ahqaf për Rasul Allahun se si adhuron Allahu azza wa jall, pra që të sillen në mënyrë të njerëzshme me prindet, i respektojmë ata dhe normalisht mos i nashmojmë ata, por të sillemi në mënyrë të njerëzshme, të thotë me prindrit tan, por të treguar të thotë që një gjë e tillë nuk është çështje të thotë e lehtë apo e thjeshtë, por është çështje të thotë që kërkohet urgjentisht nga Allahu azza wa jall të sillemi mirë me ata, ajo të sillemi me vrashtësi, me nervoz, të thotë ose të thotë sillemi në mirë jo të mirë me ata. Gjithashtu njeriu sado që ngritet me dije, me pushtet, me pasuri, prap ka shi prindërit e tij, është i vogël, duhet të sillet me ta si fëmijë i tyre. Dhe ka raste për shembull sidomos në për Evropë ku njerëzit e pranojnë Islamin dhe prindit i kanë i dhujtar. Thotë, ata të thotë do ta kenë këtë çështje parasysh, nga se shpeshherë unë gjehë dhe e ka të shirkë e bihme, e se le ke bihi elmë fëllatë të hume. Ata i nëzisë me bu shirkë. Allah thonë nëse nëzisin ata me bu diçka të tilë, ata mos ju nështë atyre dhe mos ju bëjnë atyre, nga se një gjithë tilë normalisht është e ndalume, dhe thotë këshpesh ka prind fanatik, dhe thotë qështet e fesë, refuzojnë me pranuat të që ti i thua, refuzojnë fjallën e Zotit, por me gjitha ti duhet me usilë me ta në mënyrë të njerëzishme, por normalisht mos me i plëcu kërkesat e tyre dhe qëfë blenën e alkoholit, pastaj në vëgjën e bëgjozit po dhe edhe shirkut. Shka ku i zbiti se këti ajeti të thotë, kanë thunë e maja është përshëllëm për Sadin më Kasin, i cili kur ishte prej të parëve të thotë që e ka pranu Islamin në Mekë. Edhe normalisht nëna e ti të thotë, i thoshte, o Sad, unë kam dëgju se ti e ke lonë fene të parëve tonë, paganve, dhe e ka pranu Islamin, fene që ka me to Muhamedi, thotë, nuk kam për të hyrën hije, asë nuk kam për të ngrënë dhe nuk kam për të pirë asgjë. Dhe sa ti të dalësh nga feja, dhe thotë, e Muhamedit, thotë, e të kthesh në fene e të parëve tonë, thotë, mos të jetosh thjesht si musliman, por të kthesh në fene e të parëve tonë. Atë dhe thotë, nëse ti nuk e vepron këto, në ku me vdek. Atë në thotë, një fjallës ku me hurë, ku me pi, edhe njerëzit ku dëgjojnë pse ku me vdek, ku në arshyja, do të përqeshin dhe thojnë, sa dhe e lenonë me vdek, nga se, thotë, nuk e pranojnë kërkesin e saj. Dhe normalisht, Sa dhe Vërokas isha prej sahabive që një se respektojnë të shumë nënën e ti, dhe i tha të lutë të nënë mësë më ngushta. Unë nuk e kam dërmen me lonë një diçka që e këmë shiu. Tha të respektoj mirë po ju në këtë mosë. Atë nënë e vetë vendosë me një të pangronë dhe papi, me dhe të në qilëm që të lërguat gjali i saj nga feja islame. Pastaj, dhe thot, asë nuk kanë në hinë hije, kanë në djelë, kanë në pahon për papi, dhe sa u molis, erë dytë a dytë, dhe thot, ishte e lodhur, era skapitur, por asë nuk ngrëni, dhe thot, asë nuk piri. Pasaj shkuaj të kajë Sadit dhe tha, ojnë në jeme, thot, nëse Allahu t'i kishë pas zonë, një qënë shpirtra, dhe dhe shpëtu me tabu me dije, që se kumë njët me lënë këtë fje, nëse Allahu t'i jep një qënë shpirtra, ose t'i kishë pas zonë, edhe thot, të dilin këta shpirtrat që Allahu t'i kishë pazon një nga një, duke nejtë pa hongër papi, dhe ke mos i njëja, kur nuk dhe të leje këtë fe. Por nëse do, thot, vazhdo të mos hama spin, nga se une se kom njëtë me ndru Islamin. Ju mbu musliman, edhe me lejnë Allah kështu du që të edhe kështu do të dhes. A te si t'kishe e sop, me nejtë pa hongër papi re. E ka kuptu të thot që, thot, në unë s'ka, dhe thot, ka me shku, dhe normalisht, i ka thonë që nuk le ndroj Islamin. Normalisht, Nona po të thotë Sadin se njifke, qëfar gjalli ka, e dike që është i vendost, nuk merë vendime pa lidhje, është gjallë serios, atër filloj të thotë me ngrën, të thotë ushqim, filloj me hungër, dhe normalisht Allahu Azhajal e shpallë që Sadin të thotë të silët mirë, e shpallë këta jetë, për kanë thonë ura që ka zbitë për Sadin, të silët mirë me nonën, dhe mos të binde të thotë në shirkë, duke i thonë, atë shka ka thonë, për kanë se më le ata, i me khluk
مير بقول جنب بونا مشكلة اللي جينا الله ما سمي بو شرك شو طالما إن جهدنا كان تشرك بين ما يصير كبين فلا تطيعهم على بس دورنا ما بو شرك موز بو شرك هذا لا نو كان رسبكت بر كريه سنة قلت جينا فيروس نشترم دجم قد قد باي مكان داي داي كريه وسط عندما يشتو بروي تثوت سعد ابن وقاسي تثوت رسبكتون على نتي بور نو كده جاي që mori rrugën e Islamit apo më i bosh shirk Allahut azza azza wa jall. Edhe normalisht ndalohet që më respektu dikënd, që të udhëton për diçka, sidomos kur jam punë por më bëm mëkat Allahut subhanahu wa taala, kuptohet duhet me usill mënyrë të njerëzishme, por jo të thotë edhe me u bind. U injaha da ke ka orë në këtë form, të thotë që nëse prindi arrin edhe bën çështën maksimale për të të bindë ty me boshirk, prap mos i do thot mos ia pranon, nga se do thot një gjë e tillë është e ndaluar. Pastaj tha Allahu te fundi do të kthejnë të gjithë, do t'ju informoj se çfarë keni vepruar. Andaj do të keni te Allahu azza xal dhe pastaj Allahu azza do t'ju informoj se çfarë keni, çfarë keni vepruar. Normalisht edhe prindet nëse bojnë shirk, kufur, nuk do thot që kjo mos avon t'ju lejen, mos u sjell kesh me ta, mos i kesh ta i tu me i bon zullum Allahin e rujt. Nga se dhe dhe në momente që këmë u pytë për shdo që për Allah të të gjelë, dhe këmë u sjellë me një mënyrë të njerëzishme për kundër shirkut dhe i dhe të rrisë të tyre. Për asy Allah u tha, për ledhin e amenu dhe mënë solehet, lënë të kërenu mënë solehin. Dhe të të zërët, kam bo punë të mira, dhe të të kam besu dhe kam bo punë të mira, lënë të kërenu mënë të solehin, dhe të fusim dhe të të radhisë në mesin e të mirëve, dhe të ata që kam besu Allah në zogjelë, ju në nga shirku, nga gjithëtaria, Dhe në shtu Zotë Gjelle Vala, e ka ndëgju Allah subhanahu wa ta'ala, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ata janë realisht burra të zgjedhur, të cilët Allahu ka për të bashku në dunja dhe në ahiret me njerëzit e mirë. Allahu tha për ta, me yuti Allahu ar-rasul, fa ulaika ma alladhina anama Allahu alaihim min nabiyyin wa siddiqin wa shuhada'i wa salihin wa hasan ulaika rafiqa. Kush i ndëgjon Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të tjerë do të jenë së bashku me ata që Allahu ka shulime të mira, me njerëz të sinqert, me dëshmorët, me të drejtit, me pejgamberin e Allahut azza wa jall. E sa shokë të mrekullueshëm, thotë Allahu subhanahu wa taala, janë këta njerëz që ka zgjedhur Zoti xhelle uala. Edhe normalisht, edhe pejgamberi i Allahut, pa dhe burra më të mëdha se na, një lutje Allahu me i bo xhenet bashkë me njerëz të mirë. Prandaj Yusuf alayhis salam, dhe sa bodo, të vëfëni musliman, wa alhiqni bis salihin. Valla, ma me shpirti, duke qenë musliman, edhe më bën që të jem në shoqërimin e njerëzve të mirë, nëse pa atë Rabbul alamin. Pastaj Sulejmani sa thaa dakhilni bi rahmetika fi ibadika salihin wa Allah ma fut do thot në mëshirën tënde edhe me mëshirën tënde do thot ma fut në mesin e njerëzve do thot të mirë edhe normalisht ata njerëz të mirë do thot janë pejgamber të Allahut azza xal janë ata të cilët do thot kanë jetuar si musliman kanë vdekur si musliman janë pranuar me këtë fe edhe kanë vazhduar që punojnë për këtë fe pra më nevojë është ajo 8 edhe 9 sura Kebut Wallahu azza wajal na urdhon që të sillem në mënyrë të njerëzishme ndaj prindërve nëse janë i dhëtar dhe ke sjellë ka bërë për punëve të mira dhe ka garantuar për ata që sprovohen me prind jo musliman. Po edhe në prind musliman po arrogant. Ka garantuar që nëse sillen e mirë dhe qëndron historik në këtë fe që Allahu ka më fut apo ka më shpëlim të mira dhe ka më fut një në mesin e një shoqërie të zgjedhur në xhenetin e tij xhelalu ala. Po më nevojë është ajeti ose një nisan e bëvarë dhe i husna, na kemi vëllu një rjo që të cilët mirë në prindet, në gjahë dhe akire të shtë kebi imali, sili kebi ilm, fatë dhe kuma, nëse ata të rëvojnë me bo shirkë, dhe të të mos ju në nështra, i lejë më rëgju këmë fa unët bjo këmë me këmë të aminu të kuna është këthimi, i të gjithë, pasaj këmë më fërmu se shfar keni vepru, o ledhina aminu amin dhe salihat, ata që kam besu, edhe bojnë punë mirë, edhe nuk dhe khlenu në fës salihin, kemi me i fut në ata në mesin e njerëzve të mirë, nesër para meje, do thotë apo nesër në ditën e gjykimit, o fjalën e xhenetit Allahu të zgjoj. Ata njerëz të mirë janë pejgamberët e Allahut, njerëz të sinqertë, të drejtë, edhe të përmirë. Allahu na bëj të tyre. Ne mësojmë se të sillemi mirë me prindërit tanë, ai më smiron alhamdulillah.